Prokuroria Antikorrupsion rëndon pozitat e mjekëve të spitalit onkologjik që bënin pazar me jetët e pacientëve me sëmundje tumorale. Burime për Vision Plus konfirmojnë se SPAK dyshon se ata dhe nën drejtoresha e spitalit onkologjik kanë kryer korrupsion dhe kontraband me ilaçet e të prekurve nga kanceri. Kështu doktori Edmond Gashi që u largua me vrap nga gjykata penale, pasi u njoh me masën e sigurisë, onkologi Alketa Pere, në drejtoresha Brikena Qyriazi dhe 4 zyrtarët shtetërore privat, mund të dënohen me 8 vjet heqje lirie vetëm për korrupsion. Por jo vetëm kaq, pasi hetimet e organit të akuzës së kryeqytetit të drejtuara nga prokurori Bledar Valikaj, ngren dyshimin se ata kanë kryer edhe shpërdorim detyre, çka e çon në 3 numrin e akuzave që rëndojnë mbi ta. Një javë më parë, i njëjti prokuror shpalli mos kompetencën dhe e dërgoi dosja në prokurorinë speciale, pasi gjeti element të grupit të strukturuar kriminal, por në nisjet e hetimeve, SPAK nuk e ka konsideruar skemën si organizatë kriminale. Do të jenë hetimet e drejtuara nga prokurori Elvin Gokaj, që do të zbulojnë nëse të 7 personat kanë kryer veprat e mësipërme penale dhe nëse i kanë konsumuar në kuadër të grupit të strukturuar me role të përcaktuara. Më 26 qershor, Prokuroria e Tiranës zbuloi skemën e mashtrimit dhe të zhvatjes së pacientëve të sëmurë me tumorën në spitalin e onkologjikut. Mjeku Edmond Gashi dyshohet se në bashkëpunim me kolegët e tij, i orientonin pacientët e diagnostikuar me kancer në një klinikë private, e cila rezulton në emër të babait të tij. Për çdo pacient që dërgohej për trajtim te spitali privat, mjekët e onkologjikut përfitonin shuma të konsiderueshme parash. Nga hetimet u zbulua se në onkologjiku instalua një aparatur kobaltoterapie për drejtimin e të sëmurve të diagnostikuar me sëmundje tumorale, e sidomos ata që janë prekur nga kanceri i lëkurës. Që të përdoret kjo aparatur, duhet të krijohet një bunker antiradioaktiv ose antiatomik, në kushtet e miratuara dhe të prezantuara nga Agjencia Atomike e Vjenës, por pajisja, si pas akuzës, u vendos jashtë kushteve teknike.